Disa punojse të një fasonerie në Durrës janë asfiksuar dhe janë dërguar në spital me shenja të vjellta dhe gjendje të fikti. Paraprakisht dyshohet se bëhet fjalë për asfiksi nga përdorimi i kimikateve në ambientin e punës. Ndërkaq, referuar informacionit zyrtar të Drejtorisë Vendore të Policisë Durrës, mes ditën e sotme janë paraqitur në spitalin e Durrësit shtetasit me iniciale OA 41 vjeç, AR 26 vjeç, MG 30 vjeç, AG 35 vjeç dhe JK 38 vjeç, të cilat dyshohet se janë helmuar në ambientet e punës në një firmë në autostradën Durrës-Tiranë. Aktualisht, ato ndodhen në kujdesin e mjekëve jashtë rrezikut për jetën.